Rruga Durrës-Kukës nuk do t'jetë e vetmja me pagesë. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri tha sot se të gjitha autostradat do të menaxhohen nga kompani private, pasi shteti e ka të pamundur të mbulojë kostot e mirëmbajtjes. Lulzim Basha i bëri sërish thirrje mazhorancës të votojë draftin për vettingun në politik, duke i cilësuar si emergjencë kombëtare shkëputjen e lidhjeve të qeverisë me krimin. Reagon Rama që i përgjigjet me ironi deklaratave të kreut të Partisë Demokratike. Ermal Hoxha është i vetmi që fitoi lirin nga 9 të dënuarit e grupit të Zibrakës, duke lënë qelin 1 vit e 8 muaj para përfundimit të dënimit. Ai kishte kërkuar lirimin me kusht për sjellje të mirë në burg dhe për faktin se ishte babai një vajze të mitur. Presidenti tha që i garantoi sot se korrigjimi i kufive me Serbinë nuk do të cënojë karakterin multietnik të Kosovës, por prestigjozja The Economist të shkruan se ndryshimi i kufive rrezikon të çojë në luftë Ballkanin. Nisi me fitore aventura e Maradonës si trajner në kategorinë e dytë në Meksik. Dorados arriti suksesin e parë në këtë sezon, duke festuar bashkë me tifozët triumfin në takimin e parë. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Rruga Durrës-Kukës nuk do të jetë e vetmja ku kalimi do të jetë me pagesë. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri tha se në të ardhmen të gjitha autostrada do të menaxhohen nga kompani private, pasi sipas tij shteti e ka të pamundur të mbulojë kostot e mirëmbajtjes. Në të ardhmen të gjithë rrugët të cilat kanë standardet e një autostrade do të jenë me pagesë. Ky është qëndrimi që ka për këtë çështje ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, një ditë pas aplikimit të tarifës për rrugën e Kombit. Kreu i Infrastrukturës sqaroi para deputetëve të Komisionit Ekonomisë, gjatë kohës që po diskutohej shtesa e kredisë për 16 milionë euro të rrugës Tiranë-Elbasan, se sot buxheti i shtetit nuk arrin dot të përmbush nevojat për mirëmbajtjen e akseve kombëtare. Parimi është ai që përdor rrugën dhe që e konsumon më shumë, ai duhet kontribuojë. Kjo është vetëm një zgjidhje që kanë gjetur të gjitha vendet e botës. Por jo të gjithë deputetët e mazhorancës ndajnë këtë pikpamje. Anastas Angjeli tha se pavarësisht nevojës për financimin e mirëmbajtjes së rrugës, duhet parë edhe ana sociale dhe ekonomike për qytetarët. Përdoruesit e rrugës duhet kontribuojnë. Pra duhet kontribuojnë, po jo të marrin rrugën kurriz përdoruesit. Kështu që ta dallojmë çik këtë që thanë që do ta paguajnë ata. Damian Gjiknuri kërkoi deputetëve që marrëveshja e kredisë shtesë për rrugën Tiranë-Elbasan të hyjnë në fuqi menjëherë, në mënyrë që 9 kilometrat e fundit të saj të përfundojnë brenda aktivite. Ai tha se kostoja e rrugës është rritur me 44% më shumë se sa ishte planifikuar, ndërsa për kthyer kjo në vlerë monetare, segmenti prej 32 kilometrash ka kushtuar $138 milion më shumë. Deputetët socialistë bën thirrje prokurorisë që të vazhdojë hetimet për nxjerrjen e përgjegjësve që zvarritën dhe rritën kostot tek këtij aksi. Lulzim Basha i ka bërë sërish thirrje mazhorancës të votojë draftin për vettingun në politik, duke e cilësuar emergjencë kombëtare shkëputjet e lidhjeve të qeverisë me krimin. Ai gjithashtu nuk ka përjashtuar mundësinë e bojkotit të institucioneve nëse shumica mban të bllokuar nismën e opozitës. Partia Demokratike kërkon nisjen pavonesë të procedurave që do të mundsojnë kalimin në parlament të amendimeve kushtetuese për vettingun e politikanëve. Hapi i parë sipas Lulzim Bashës është që kryetari i kuvendit t'i përgjigjet pozitivisht shkresës së opozitës për mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve. Gramozruçit i është drejtuar formalisht kërkesat skeduloj ditën e premte në orën 13 në përputhje me rregullorin e kuvendit të mbledh Këshillin e Legjislacionit dhe Komisionin e Ligjeve. Kjo është ora kur palët duhet shprehen qartë para institucioneve, pra në kuvend, dhe para shqiptarëve janë pro apo kundër vettingut në politik. Nëse janë pro vettingun politik, atëherë duhet votojnë amendamentet kushtetuese që janë fjalë për fjalë të njëjta me vettingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Basha paralajmëroi se qëndrimi i mazhorancës do të përcaktojë zgjedhjen institucionale dhe politike të opozitës, duke lënë të hapur çdo skenar, nga bojkoti i kuvendit deri tek moshyrja në zgjedhje. Nëse nuk e voton vettingun politik, atëherë le ta dinë gjithë shqiptarët dhe bota mbar që nuk ka më asnjë rekurs institucional dhe asnjë mënyrë tjetër për të përballur me krimin në mënyrë politike dhe institucionale. Dhe pasojat do të diskutojmë pastaj bashkë me shqiptarët për të dhënë përgjigjen përfundimtare. I bindur u shpreh se vettingu i politikanëve nuk do të lejojë daljen nga rrjeta të peshqve të mëdhenj. Sipas tij, ky proces do të ketë mbikëqyrje ndërkombëtare,
dhe do t'jetë krejtësisht i pavarur nga i drejtësisë. Pa komentuar nuk la edhe lirimin nga burgu të Ermal Hoxhës, një nga 9 pjesëtarët e grupit Zibraka i dënuar për prodhim dhe mbajtje të lëndëve narkotike. Në orët e vona u lirua dhe Ermal Hoxha. Për sjellje të mirë, sigurisht. Për sjellje të mirë, sepse nuk nxori emrin e Olsi Ramës, që është garantuesi në emër të Edi Ramës i fabrikës së kokainës. Nuk ka vonuar përgjigja e kryeministrit Edi Rama, i cili ka ironizuar deklaratat e Lulzim Bashës bërë gjatë bashkëbisedimit me gazetarët. Shans për të marrë pushtet me zgjedhje unë s'kam, prandaj dua vetting për lidhjet e tij me krimin, shkruan kryeministri duke ju referuar komenteve të kryetarit Partisë Demokratike. Ka nisur me debate ndërkohë mbledhja e Komisionit Kuvendor të Veprimtarive Prodhuese, i cili ka marrë në shqyrtim dekretin e Presidentit të Republikës që ktheu për rishqyrtim ligjin e posaçëm për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Deputetët e dy krahëve nuk kanë gjetur dot konsensusin për procedurën që do të ndiqnin. Kreu i Komisionit Eduard Shajsi tha se duhet që paraprakisht relatori i çështjes duhet paraqiste çështjen, por deputetët e opozitës kanë këmbgulur që dekreti i Presidentit të hidhet në votim për të pranuar apo rrëzuar pasi nuk mund të bëhen ndryshime mbi të. Majoranca është shprehur e gatshme të bëjë ndryshime në ligj për të hapur një garë transparente mbi projektin, por nuk tërhiqet nga ideja e ndërtimit të teatrit të ri në truallin ekzistues. Për zhvillime të tjera do t'ju njohim në edicionet e tjera të lajmeve. 30 sekonda me qetësi se kuptoj që në pozitë vështirë. 30 sekonda. Luigi Soreka ka nisur zyrtarisht sot detyrën si ambasador i Bashkimit Evropian në Tiranë, duke i paraqitur letrat kredenciale presidentit Ilir Meta. Në njoftimin e presidencës thuhet se Meta ka folur me ambasadorin e ri dhe për zhvillimet politike në vend, duke nënvizuar rëndësinë që ka bashkëpunimi pozit-opozit për avancimin e reformave kyçe që i vlen çeljes së negociatave vitin e ardhshëm. Ermal Hoxha është i vetmi nga 9 të pandeurit e grupit të Ziprakës, i cili ka fituar lirin me kusht. Ai kishte bërë këtë kërkesë me argumentin se është baba i një vajze të mitur dhe për sjellje të mirë në burg. Ermal Hoxha, nipi ish diktatorit Enver Hoxha, është i pari që lirohet nga 9 pjesëtarët e grupit Zibraka, të dënuar për prodhim dhe mbajtje të lëndëve narkotike. Gjykata e Fierit me një vendim të datës 13 shtator liroi me kusht Hoxhën me argumentin se kishte kryer pjesën më të madhe të dënimit për 6 vite e 8 muaj burg. Argument tjetër që është përdorur nga Hoxha në kërkesën e tij për lirim me kusht është sjellja e mirë në burg dhe fakti që është baba i një vajze të vogël. Gjatë kësaj kohe ai kishte përfituar dhe ulje të dënimit dhe i kishte mbetur për të vuajtur dhe 1 vit e 8 muaj burg. Në vendim sqarohet se i liruari me kusht duhet të mbajë kontakte me shërbimin e provës për periudhën e mbetur të dënimit. Hetimi për grupin e Ziprakës nisi në vitin 2014 nga Prokuroria e Krimeve të Rënda pas një informacioni të mbritur nga Gjermania. 9 personat kishin krijuar një grup të strukturuar kriminal për trafikimin e lëndëve narkotike nga Kolumbia në Europë. Ata kishin ngritur një laborator në Ziprak të Elbasanit, ku kishin punësuar 2 kolumbianët Cesar Avia dhe Walter Moreno, të cilët u dënuan nga gjykata së bashku me Ilir Hysenin, Sajmir Batkun, Genci Xhixhën, Gentian Gjoni dhe Klement Dalipin. 11 ditë pas vrasjes së të riut shqiptar Gray Frashëri në Brooklyn të New Yorkut, policia amerikane ka arrestuar një person si të dyshuar si bashkëpunëtor në krim. Ai është një 23 vjeçar i cili është proceduar edhe më parë për drogë. Policia amerikane ka vënë pranga një 23 vjeçar që dyshohet se ka marrë pjesë në vrasjen e të riut shqiptar Gray Frashëri pak ditë më parë në Brooklyn. Sipas mediave vendase, në pranga është vënë 35 vjeçari Anthony Valentini, që akuzohet për vrasje në tentativë dhe armëmbajtje pa leje. Të njëjtat burime bëjnë me dije se Valentini është person me precedent të mëparshëm penal, pasi ka qenë i arrestuar disa herë për çështje droge. Autori qelloi disa herë me armë 23 vjeçarin Gray Frashëri, por plumbat nuk e zun. Më pas shqiptari u godit me thik në qafë nga një bashkëpunëtor i 35 vjeçarit të arrestuar, gjë që i shkaktoi edhe vdekjen. Ngjarja e rëndë ndodhi më 7 shtator dhe sipas burimeve të mediave amerikane, dyshohet që vrasja të ketë ndodhur për shkak të konflikteve që lidhen me çështjet e marijuanës. Gray Frashëri kishte shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në moshën 3 vjeçare dhe punonte në një kompani që instalonte kamera. Policia amerikane kishte vënë në dispozicion edhe $2.500 për çdo person që do të jepte informacione për vrasësin e 23 vjeçarit shqiptar.
2 nga 4 të akuzuarit për vrasjen me thik të 21 vjeçarit Marvi Mihali kanë kërkuar gjykim të shkurtuar, por gjykata e ka hedhur poshtë të kërkesë. Ndërkohë në sallë prokurori ka thënë se në vrasje ka marrë pjesë edhe një person i pestë, i cili për momentin është ende i pa identifikuar. Gjykata e Tiranës ka rrëzuar kërkesën për gjykim të shkurtuar të 2 kushurinjve, Devi dhe Eugen Bitraj, të cilët akuzohen për vrasjen e Marvi Mihalit korrikun e vitit të kaluar. Gjykata ka rrëzuar edhe kërkesën e 2 të pandehurve të tjerë në këtë proces, të cilët ende nuk janë arrestuar, Marcel dhe Kriden Salla, për veçimin e çështjes. Pas rrëzimit të këtyre kërkesave, prokuroria lexoi kërkesën për gjykim. Sipas akuzës, përveç 4 të pandehurve në vrasjen e 21 vjeçarit 31 korrikun e 2017-s, ka marrë pjesë dhe një person i pestë, i cili ende nuk është identifikuar. Prokurori sqaroi se po kryen veprime të tjera hetimore për kapjen e tij. Për organin e akuzës, 4 të pandehurit kanë marrë pjesë në vrasjen me thik të Marvi Mihalit pranë stadiumit Dinamo. Motivi i këtij krimi të rënd sipas prokurorisë ishte konflikti për shkak të një karikuesi telefoni. 441 kg kanabis në formë çokolate u gjetën në banesën e një 47 vjeçari në Berat, i cili u shpall në kërkim nga policia. Shtetasi me inicialet LB kishte të fshehur në shtëpinë e tij edhe 2.5 kg heroin dhe 75 granata. 47 vjeçari, i cili u shpall në kërkim, akuzohet për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, si dhe mbajtje të armëve dhe municioneve ushtarake. Pavarësisht të akuzave të opozitës në ditën e parë të shkollës, Ministria e Arsimit është e vendosur për të shkuar deri në fund mbylljes së klasave kolektive. Në një intervistë për televizionin Klan, Ministri Alindita Nikola sqaron se mbyllja e 200 klasave është bërë në bazë të një studimi në terren. Procesi për mbylljen e klasave kolektive në të gjithë vendin do të vijojë. Në një intervistë për televizionin Klan, Ministri e Arsimit Lindita Nikola shprehu vendosmërinë për të shkuar deri në fund këtij procesi, i cili sipas saj nuk mund të ndalohet për shkak të debatit politik. Në vitin 2009, numri i klasave kolektive ka qenë 3400. Në momentin që flasim, është diku ke 3200. Vetëm se duam të shmangemi debatit dhe përgjegjësisë, vijojmë të mbyllim syt, jemi të vendosur që ne të shkojmë deri në fund. Klasat kolektive përbëhen nga pak nxënës të klasave të ndryshme që zhvillojnë mësim së bashku dhe ndiqen nga një mësues për të gjitha ciklet. Kemi 2 korsi. Korsia e parë është përmes transportit dhe tjetra në klasa që do të vazhdojnë ende të jenë klasa kolektive, UNICEF-i dhe organizatat e tjera po na ndihmojnë për trajnimin e mësuesve. Në përgjigje të akuzave të opozitës, Ministria Nikola thekson se procesi ka nisur pas një studimi në terren. Kemi bërë matjen për lexim shkrimin e këtyre nxënësve, kanë hecur grupet në këmbë nga shkolla ku është ekzistuese në shkollën e re ku do të shkojnë nxënësit. Kemi dakordsuar dhe me pushtetin vendor dhe adresuar buxhet se si do t'i transportojmë aty ku është rruga. Mësuesit do të jenë përsëri pjesë e sistemit. Aktualisht në të gjithë vendin janë 33.000 nxënës që studiojnë në klasa kolektive. I pranishëm në konferencën e Organizatës Botërore të Shëndetit, e cila u mbajt në Rom, kryeministri Edi Rama theksoi se premtimi për shëndetësinë falas mbetet një prej sfidave të qeverisë së tij. Qeveria vijon të ketë si prioritet kyç shëndetësinë falas që premtoi në 2013, por nuk ka një afat të caktuar se kur mund të realizohet. Vetë kryeministri Edi Rama i pranishëm në Komitetin Rajonal për Europën të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i mbledhur në takimin e tij vjetor në Rom, e nënvizon këtë objektiv në fjalën e tij. Ai rendit dhe të gjitha hapat e ndërmarra në këtë sektor nga qeveria e tij, që siç thot kanë përmirësuar cilësinë e shërbimeve në shëndetësi. Për ne objektivi për mbulimin universal shëndetësor mbetet ylli polar i politikës sonë të shëndetësisë. Deri pak vite më parë 600.000 qytetarë të pasiguruar ishin të përjashtuar nga mbulimi universal shëndetësor, por jo më. Një politikë tjetër e suksesshme e qeverisë sonë është heqja e të ashtu quajturës taks mbi sëmundjen, të VSH-ja prej 10% mbi ilaçet. Reforma në shëndetësi sipas kryeministrit ka dhënë rezultate dhe në uljen e shpenzimeve personale për kujdesin shëndetësor, nga 57% të totalit në 43%, por ai thotë se objektivi është që brenda vitit 2021 ky nivel të kapë mesataren e vendeve të zhvilluara, që është 35%. Ekonomia shqiptare vitet e fundit është orientuar nga industria dhe shërbimet. Një studim i kryer nga Banka Qendrore ka nxjerrë në pa edhe efektet që pati në tregun e punës kriza globale.
Vitet pas krizës globale kanë përgjysmuar shfrytëzimin e forcave të punës në Shqipëri. Një studim i Bankës së Shqipërisë ka evidentuar se mbetet ende punë për të bërë në shfrytëzimin e dijeve njerëzore, ndërsa po vërehet një prirje e zhvillimit të ekonomisë nga degët tradicionale të tregtisë dhe ndërtimit në rritjen e industrisë dhe shërbimeve. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë tha gjatë këtij prezantimi se edhe portofoli i kredisë është orientuar së fundi në këto dy degë. Balancimi i burimeve të rritjes nga ndërtimi e tregtia drejt industrisë dhe shërbimeve të eksportit është një proces i cili tashmë ka nisur. Kjo është vendosje graduale, vjetre edhe në ribalancimin simetrik të portofolit të kredisë bankare. Kreu i Bankës Qendrore tha se në të ardhmen arritja e produktivitetit të ekonomisë shqiptare do të lidhet me formalizimin e biznesit, konkurrencën e ndershme dhe zbatimin e ligjit të ri për falimentin. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti Hamzaj ka deklaruar se korrigjimi i kufive me Serbinë nuk do të cënojë karakterin multietnik të Kosovës. Ai ka sjellë si shembull paktin mes Çekisë dhe Slovakisë për të garantuar se marrëveshja me Serbinë nuk do të cënojë stabilitetin e rajonit. Frikën e ndërkombëtarëve se ndryshimi i mundshëm i kufive mes Kosovës dhe Serbisë do të prodhojë territore etnikisht të pastra, presidenti Hamzaj e ka hedhur poshtë, duke sqaruar se Kosova do të ruajë karakterin multietnik. Në çdo rast të arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbi, ligjërisht obliguese ndërkombëtarisht që në kupton njërin reciproke, do ta ruajë frymën e multietnicitetit. Janë këto mjegulla të cilat shpërndashen edhe në prag të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Mjegulla të cilat thjelluan gjithçka me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Presidenti kosovar solli shembullin e marrëveshjes Çeki-Slovaki për të hedhur poshtë zërat që, siç tha ai, përhapin dezinformata se marrëveshja Kosovë-Serbi do të destabilizojë rajonin. Pak vite më parë, jemi dëshmitar të një marrëveshje paqësore për korrigjimin e kufirit në mes Slovakisë dhe Çekisë. Shtete shembull në NATO sot dhe Bashkimin Evropian. Edhe atë procesi edhe në Slovaki, edhe në Çeki është përcjellur me debate të ndryshme të brendshme, por në rrafshin evropian. Mirë po duhet të jetë zgjidhja me drejtëmundshme, me qëndrueshmëmundshme. Thaçi nënvizoi se është pozitive që vëmendja e ndërkombëtarëve është drejtuar në Ballkan dhe se përmbyllja sa më shpejt e marrëveshjes do t'u lejonte të dy vendeve të mos ishin më pengi njëra tjetrës. Në një analizë të prestigjioze se The Economist thuhet se ideja e ndryshimit kufive në Ballkan mbar të rreziqe të mëdha në të ardhmen deri tek konfliktet e armatosura dhe theksi vjet pikërisht në Bosnjë, aty ku ndarja etnike është edhe më e thellë. Çdo idiot me një hart dhe një pushk po emocionohet. Kështu e nis The Economist një analizë të saj për marrëveshjen Kosovë-Serbi dhe idenë për ndryshim të mundshëm të territoreve. Serbët dhe shqiptarët janë të çoroditur ndërsa liderët e tyre së fundi po diskutojnë shkëmbimin e pjesësave të territoreve të populluara nga 10 mijëra njerëz. Është një ide që po rrit shpresa dhe frikëra në të njëjtën kohë në Ballkan. Prestigjozja britanike vë në dukje se nëse Kosova dhe Serbia do t'i shënojnë përsëri kufit e tyre apo vijat etnike, do t'ishte një ndryshim i madh dhe me shumë gjas, destabilizues për rajonin. Për shembull, lideri i serbëve të Bosnjës mund të kërkonte pavarësi me argumentin se kufit e vjetër të brendshëm të Bosnjës tashmë janë zhbër dhe e njëjta gjë mund të ndodhë edhe me vetë Bosnjën. Kjo do të rrezikonte një luftë të re. Në artikullin e The Economist thuhet se ndryshimi i kufinve të dy shteteve nuk është i lehtë, por është gjithashtu shumë kontroversal, pasi është një formë paqësore e spastrimit etnik. Për revistën britanike, Serbia vështirë se do të hiqë dorë nga krahinat jugore të saj, të cilat i konsideron si pika strategjike për lidhjen me Europën qendrore dhe Greqinë. Nisur edhe nga investimet në infrastrukturë që po bën përmes luginës së Preshevës. Në ditën e tij të dytë të vizitës në Maqedoni, Komisioneri për Zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn ka bërë thirrje për mbështetjen në referendumin e emrit. Ai tha se vendimi i cili do të merret më 30 shtator nuk është i rëndësishëm vetëm për Maqedoninë, por edhe për stabilitetin e rajonit.
Referendumi për emrin në Maqedoni do të jetë një mundësi e artë për qytetarët Maqedonas, që do të ndikojë edhe tek brezat e ardhshëm. Është ky mesazh i mbështetës i komisionerit për zgjerim Johannes Han në ditën e dytë të vizitës së tij në Shkup. Qytetarët do të kenë mundësinë të përcaktojnë të ardhmen dhe vendimi do të ketë ndikim tek fëmijët e tyre. Është një vendim që do të miratohet në mënyrë të pavarur. Nuk më pëlqen emërtimi ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Shpresoj që në të ardhmen t'ju drejtohem si Maqedonia Veriore. Në fjalën mbështetëse për referendumin, Han nënvizoi se vota pro është një trend që nuk duhet humbur dhe që do t'i hapte vendit perspektivën euroatlantike. Komisioneri për zgjerim është në ditën e dytë të vizitës së tij në Shkup. Të hënën Maqedoninë vizitoi edhe sekretari amerikan i mbrojtjes, James Mattis, i cili e cilësoi referendumin si votën më të rëndësishme në historinë e vendit. Shtohen tensionet në Siri pas të rrëzimit të një avioni ushtarak rus dhe incidenti erdhi më njëherë pas takimit që Putin pati me Erdogan ku diskutuan zonat e armëpushimit në Siri. Një avion ushtarak rus me 14 persona në bord u godit aksidentalisht nga ushtria siriane. Autoritetet ruse njoftuan fillimisht se ishte një raketë e lëshuar nga frigata franceze që rrëzoi avionin, por më pas u konfirmua se ishin sistemet mbrojtëse S-200 të ushtrisë siriane të blera pikërisht nga Moska që e kishin vepruar. Ministria ruse e mbrojtjes akuzoi Izraelin pasi raketat siriane ishin lëshuar për avionët izraelit që po sulmonin bazat e forcave të Bashar al-Assad. Avionët izraelit F-16 përdorën qëllimisht avionin ton si mburoj, njoftoi Moska, duke paralajmëruar se tashmë rusët kanë të drejtë të kundërpërgjigjen. Tensioni sa vjen e shtohet në Siri vetëm një ditë pasi presidenti rus Vladimir Putin dhe ai turk Recep Tayyip Erdogan ranë dakord për zona armëpushimi. Pas një takimi të gjatë kokë më kokë në Soçi, dy presidentët arritën të gjejnë zgjidhje për krizën dhe situatën delikate në Idlib. Erdogan theksoi se ra dakord me Putin që Idlibi të demilitarizohet paqësisht dhe pa dobuar opozitarët e regjimit. Një javë më parë Rusia kreu sulme ajrore në zonën e mbajtur nga rebelët opozitar, një veprim që u quajt masakër ndaj civilëve nga Erdogan. 300 kompani nga rajoni janë bërë pjesë e festivalit të inovacionit. Kryetari i Bashkisë Erion Belia është ndalur tek projekti i Ish Piramidës, e cila do të kthehet në një qendër të teknologjisë. Idet më inovative në fushën e startupeve, turizmit, teknologjisë dhe telekomunikacionit të mbi 300 kompanive nga i gjithë rajoni kanë bëritur në Tiranë për të prezantuar në Festivalin e Inovacionit, i pranishëm në këtë aktivitet. Kryebashkiaku Velia je përqendroi fjalën e tij tek projekti i Ish Piramidës. Bashkë me kryeministën e qeverinë shqiptare, ne kemi vendosur që ndërtesën më ikonike të Tiranës ta kthejmë në një qendër, në një shkollë alternative për 5.000 të rinj çdo muaj, që të mësojnë teknologji informacioni dhe ato që do jenë, le të themi, gjuhët e të ardhmes. Për sa kohë jemi të qartë që e ardhmja nuk është nesër, është tani, që kjo ndodh dhe ky inovacion ndodh në qytete, mund të bashkojmë ata që investojnë me ata që krijojnë, ne mund të kemi një histori suksesi këtu në Ballkan. Velia i renditi dhe një sër projektesh inovative të vëna në jetë nga bashkia, të cilat kanë rezultuar të suksesshme. Një rast i rrallë për një konkurs bukurie ka qenë ai një 18 vjeçare e cila garonte tek Miss Italia me një rënkëmb protezë. Ajo tha se askush nuk duhet të ndjente keqardhje për të. Molti mari e fiumi attraverserò. Non trovo il motivo per il quale dovrei far pena. Nuk gjej asnjë arsye për të cilën duhet të ndjen keqardhje për mua. Kashi mjaftoi Kera Bordi të merrte guximin, të konkuronte në Miss Italia edhe pse me një protezë në këmbën e majt. Sigurisht që ëndra e çdo konkurrente është të fitojë, por 18 vjeçaria kërkon mbi të gjitha të japë një mesazh. Vorrei far capire a tutta l'Italia. Dua t'i tregoj gjithë Italisë dhe gjithë botës që nuk duhet të kemi frikë ta tregojmë veten për ato që jemi. Duhet ta përballojmë jetën, sepse pasi ke luftuar ka gjithmonë një shpërblim. Combatti e c'è sempre una ricompensa. Dhe në fakt, Chiara shpërblimin e saj arriti ta marrë. Ajo doli shoqëruesja e tretë e Miss Italia, që u fitua nga 26 vjeçaria Carlotta Maggiorana. Chiara, e cila e ka humbur një rënkëmb në një aksident rrugor 5 vite më parë, është e fejuar me një 26 vjeçar, i cili jeton në të njëjtën mënyrë si ajo. Lorenzo Costantini ka humbur gjithashtu një rënkëmb gjatë një aksidenti në punë.
Flasim tani për çmimet e EMI, mbrëmje e cila u shoqërua me surpriza, por edhe me zhgënjime. The Marvelous Mrs. Maisel. Seriali televiziv The Marvelous Mrs. Maisel ka dominuar edicionin e 70 të çmimeve EMI, ceremonia e cila u mbajt mbrëm në teatrin Microsoft në Los Angeles. 5 çmime gjithsej, si seriali më i mirë komik, aktoria më i mirë komike me Rachel Brosnahan, aktoria më i mirë jo protagoniste me Alex Borstein, skenari më i mirë dhe regjia më i mirë me Amy Sherman Palladino. Pas një karriere të gjatë, Henry Winkler mori çmimin e tij të parë për rolin e tij në serialin Barry. I was very flattered. Ndërkohë Game of Thrones u vlerësua si seriali më i mirë në zhanrin e dramës. Mbrëmja pati edhe zhgënjime për The Handmaid's Tale dhe Stranger Things, të cilat nuk arritën të shënojnë sukses, por pati edhe momente emocionuese, siç është ky propozim live. You wonder why I don't like to call you my girlfriend? Because I want to call you my wife. Për të 10-in vit radhazi, Instituti në Ranzi hapi dyert për të gjithë studentët të cilët duan të ndjekin këtë vit mësimet e kulinarisë. Stafit janë bashkuar edhe profesor me eksperiencë nga Italia. Instituti Kulinar në Ranzi ka hapur dyert për 1000 studentë të rinj që nisin vitin e ri shkollor me qëllimin për t'u kthyer në profesionistë të artit kulinar. Për presidentin e shkollës, Nikolaj Ranzin, punësimi i të rinjve në bare dhe restorante brenda dhe jashtë vendit është dëshmia e suksesit 10 vjeçar të Institutit Kulinar në Ranzi. Jam i kënaqur që shoh kaq shumë nxënës, të cilët do të plotësojnë kërkesat në rritje të tregut për profesionistë të kulinarisë me standardin e lartë që garanton shkolla jon. Pika e fortë e këtij instituti mbetet praktika. Nxënësit tanë bëjnë praktika në Tiranë gjatë sezonit dimrit dhe gjatë verës në Bregdetin shqiptar. Kemi vënë dispozicion autobusin e shijes dhe ne bëjmë aktivitete ndryshme në çdo cep të Shqipërisë. Profesorë nga brenda dhe jashtë Shqipërisë bashkëpunojnë për të sjellë eksperiencat më të mira përpara studentëve. Quest'anno siamo molto più. Këtë vit jemi shumë më shumë se vitin e kaluar dhe kjo na jep kënaqësi. Ky institut u ofron shumë nxënësve një drejtim për punën, pasi ne përpiqemi t'u japim gjithë profesionalizmin ton që studentët të marrin një formim sa më të mirë. Formarli il più possibile. Ndërsa vetë studentët ndihen të sigurt për të ardhmen e tyre pas përfundimit të studimeve. Është një shkollë vërtet shumë e mirë, ka shumë profesorat mirë që të mësojnë shumë gjëra. Sa i sigurt je për punësimin tënd? Shumë i sigurt. Ka marrë të tëra të dhënat dhe kanë gjetur punë direkt. Kur isha në vitin e dytë hapa restorantin në Spille, më kanë ndihmuar edhe familja dhe kompania në Ranzi me produktet më të mira në treg. Institutit Kulinar në Ranzi janë bashkuar edhe 10 të rinj për çdo bashki të vendit që do të kryejnë studimet pranë këtij instituti. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.